Mirë se erdhët në serinë e tretë në Përballje Podcast. Unë jam Mohamed Hajrullah. Në këtë seri të podcastave, pra të tretën me radhë, ne po flasëm, po fokusohemi në tema si dezinformimi, keqinformimi, edukimi medial dhe qëndrueshmëria e mediave. Sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme, në fakt do të flasim për rolin dhe përgjegjësinë e Këshillit të Mediave të Shkruar të Kosovës. Do të flasim për atë se çka është rregullim e vetrregullim në Kosovë sa i përket mediave online në Kosovë. Është i etike gjithashtu për media edhe besimin ndaj tyre, por do të flasim se a jemi kritik, vetkritik në raportimin e asaj që njihet si e vërtetë. Në ato që është raportim nga aksidentin, nga tragedit e drejta për të përgjigjër, mbrojtja e fëmijëve nga aksidentet të ndryshme dhe nga privatësia. Dhe në kretë këtë aspekt, roli i KMSHK-s. Unë kam ndenë që sot për këtë temë të kem dy panelist shumë të rëndësishëm që kanë të bëjnë me gazetarinë në Kosovë. Është me mua së bashko Imer Mushkolaj, drejtor ekzekutiv i KMSHK-s. Imer, mi se edhe? Përshëndetje mjeti, falem dhe i tërftis. Vjen mirë. Gjithashtu Alban Zeneli, profesor i gazetaris në Universitetin Publik Hasan Prishtina, i angazhuar gjithashtu nga NDI, Zyra në Kosovë, për një hulumtim për të pasë ku është KMSHK dhe çka nevojitet në të ardhmen. Faleminderit shumë Alban. Faleminderit për ftesën më parë. Kujtojmë që kjo seri e Përballje Podcast po realizohet një herë në muaj dhe ka arë si mbështetje, si iniciativë së bashkut me NDI Zyra në Kosovë dhe Agjencia e Shtetit Bashkuara për zhvillim ndërkombëtar USAID në Kosovë. Imer, po e nisim natyrshëm me ty si drejtor ekzekutiv i Këshillit të Mediave të Shkruara. Shumë njerëz në Kosovë realisht, ne që jemi profesionistë, njerëz që e dinë që është mënyra se si funksionojnë mediat në Kosovë, qofshin këtë rast të Këshillit Mediave të Shkruara, por nuk kanë shumë informacione. Çka është KMSHK dhe si funksionon? Në përgjithësimi ti nuk është që qytetarët të rëndom të kanë informacione për këto trupa të rregullues ose vetrregullues edhe në shtete të tjera. Me këtë s'po duam që më thonë me amnistue idenë se pse kosovarë, qytetarët e Kosovës nuk kanë informacione, po thjesht informacione zakonisht marrin në rastet kur ata konsiderojnë se aty është bue pa drejt nga media dhe tek atëherë fillojnë për mu interesu se çka është Komisioni i Pavarur për Media, çka është Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës e kështu me radhë. Pra nuk janë institucione ose në këtë rast këshilli organizat, e cila është shumë e, qësh më thonë, e shpërfashne në kuptimin që se cili qytetari Kosovës duhet me ditë se këto egzistojnë. Pra, zakonisht, marrin informacione në rastet kur kanë të bajnë me to. Për ndryshe, në Kosovë, si që besoj një pjesë e qytetarëve mundën me ditë, mediat rregullohen dhe vetë rregullohen. Kur themi rregullohen dhe vetë rregullohen, nuk do të thotë se këto që vetë rregullohen qenë kanë të pa rregulluara. Përkundrazi, domethënë po janë dy koncepte të njohura tashmë në botën demokratike, gjithandej, ku mediat rregullohen dhe këtu bëjmë pjesë radiot edhe televizionet, për shkak se ekziston një komision i pavarur për media, pra një institucion kushtetues, dhe ato duhet të licencohen, duke pas parasysh se frekuenca që shfrytëzohen, siç e dim, janë pasuni nacionale, pasuni kombëtare, ato rregullohen. Por në anën tjetër, mediat e shkruara, domethënë revista, gazeta, agjenci lajmesh dhe mediat online që i diskutojmë që nuk janë plotësisht të shkruara, për shkak se natyrisht kohët e fundit përmbajnë edhe pjesë të tjera, video e tjera, ato vetë rregullohen. Çka nuk kupton koncepti i vetë rregullimit, duke pas gjithmonë parasysh se interneti është i lirë kushtimisht si koncept po flas, pra interneti është free. Me këtë logjik, ato mediat pra i mbohen bashk edhe përpiqen që problemet që ato i kanë të zgjidhin vetë, jo duke mos u bazu askund, për kundrazi, po duke u bazu në kodin e etikës, në këtë rast, mediat në Kosovë, mediat të shkruar në Kosovë, duke u bazu në kodin e etikës Këshillit të Mediave të Shkruara të Kosovës. Pra, kjo është ai qartësimi i parë sa i përket rregullimit dhe vetë rregullimit. Unë e përfaqësoj telegrafin në Këshill, ka kohë të gjatë edhe kolegët e mi, Maheret, Agroni dhe të tjerët që kanë qenë pjesë e bordit dhe takimeve. Me sharun është ta se për shembull ti ki modele të ndryshme, ka modele edhe mikse, në kuptimin që pavarësisht se ekzistojnë institucionet regulative, çfarë është Komisioni i Pavarur Mediave në Kosovë, pavarësisht se ekziston Këshilli i Mediave, ekzistojnë këshillet e etikës, të cilat në aspektin etik gjykojnë, po e vendosin në thojza,
edhe televizionet dhe radiot, edhe mediat e shkruar në këtë rast. Por, roli i trupave rregullative mbetet ai qartë, për shembull në Maqedoni e ki këtë model mix. A, interesant, do të thonë e qartë. Është një këshilli etikës që ka të bëjë edhe me radio të televizionit, edhe me mediat e shkruara, domethënë. Është i përbashkët. Është i përbashkët. Tek ne e kemi të ndom, komisioni po avaron e ka kodin e vet të çysh funksionojnë domethënë media që ata i licencojnë, pra kodin etikës, këshilli ka kodin e vet të etikës. Pra ekzistojnë modele të ndryshme, nëse shohim çysh janë në rajon ose në botë, por ideja bazike është që njerëzit palet në këtë rast të gjuj, të cilët nuk janë të kënaqur me raportimin, të kenë ku të shkojnë dhe të raportojnë pretendimet e tyre. Jo rastësisht e përmenda, sepse e di që takimet janë shumë interesante me antarët që janë në pjesë këshillit të mediave të shkurat të Kosovës. Numri është rritur gjatë viteve të fundit nga 40, për shkakun kur unë kam qenë fillim, mbi 50, është rritje konstante, pra ka interes gjithashtu të mediave për të qenë pjesë e këshillit të mediave të shkruara. Ajo që do të flasim pastaj më vonë është te kodi, që është shumë i rëndësishëm, sepse unë shpesherë ju them njerëzve, kolegëve të mi këtu në Telegraf, na nuk kemi nevojë me zbulimin e nxehtë, e kemi një kod etik në të cilin jemi pjesë e saj, dhe respekto bos për bos, pik për pik, të gjitha temat që kanë të bëjnë, dhe pasaj të jetë gjithçka në rregull në aspektin profesion. ABC-ja. Logjika e njëjtë, sikur na nuk vujmë për mungesë ligje dhe na vujmë për mungesë zbatimit të ligjit. Po pra, saj, në pjesë e mediave nuk vujmë për mungesë të kodeve, kushtimisht po them, po vujmë, nëse mundem u shpreh kështu, për shkak këtë mos zbatimit kodit në rastet faktuar. Që është edhe shumë i mirë, edhe është në vazhdimësi ka pas, le të themi, është përdicu në duke përfshi rrethonat, sepse sot teknologjia problemet. Falënderi për fillim, do ta bëjmë kështu një bashkëbisedim interesant te kjo pjesë. Alban, unë e di që gjithashtu ke punu gazetar më herët, tash profesor gazetarisë në departamentin e gazetarisë në Universitetin Publik Hasan Prishtina, por edhe me angazhimin e fundit sa i përket për hulumtimin për KMSHK-n nga NDI. Një hulumtim që e keni prezentu së bashku me kolegën tuaj, e keni paraqit para neve, e kemi pa, e kemi diskutu. Mundesh më ndo pak me neve informatat? Po. Qysh përshjet nga jashtë, këshillin media të shkruara? Një skanim, nështë të më mirë. Po, më mirë në thonë. Nështë të qare. Një skanim. Gjendja, qysh është gjendja? Thonë drejtën, ne me angazhu unë dhe Violeta Justini Kilmendi, një ish kolegje jone, gazetare, drejtuse për një kohë KPMS, Komision Pavarë të Mirjeve, me shkru një vlerësim në kuptim të asaj se sa funksional është këshilli i medjave të shkruar të Kosovës në disa prej fushave të operimit të tij, në kuptim të organizimit, pra në aspektin organizativ për brenda si funksionon, në kuptim ligjor dhe në kuptim të kodit të cilin e ka këshilli i medjave të shkruar të Kosovës, në aspektin e qëndrueshmërisë financiare, që është një sfidë vërtet jo veç për këshillin e mediave të shkruar të Kosovës në Kosovë, po për gjitha këshillat në rajon të paktën. Dhe në fund kemi bo edhe një lloj vlerësimi në kuptim të rolit që ka pas dhe ka këshilli i mediave të shkruar të Kosovës në integritetin e informacionit në Kosovë. Është qartë. Për mua është pjesa më e rëndësishme sepse ajo mat efektin e këshillit të mediave të shkruar të Kosovës. Sharut mjaft mirë rolin e KMSHK-s në shoqëni dhe mbi këtë bazë muj me vazhdu në shumë diskutu për disa prej metodave që kemi përdor për me nxjerrë dhëna. Ne kemi intervistu 10 njerëz dhe kemi bën një analizë të dokumenteve që lidhen me Këshillin e Mediave të Shkruar të Kosovës, tu nis prej Kushtetutës të Kosovës që flet për lirinë e shprehjes dhe garanton një gjatë tillë, tu vazhdu drejt te ligji për shpifje, i cili është i vetmi ligj që përmend ndaj organizatës qeveritare dikun, që është këshilli. Për pa është Këshilli i Mediave të Shkruar të Kosovës, për me pas parasysh për shikuesit apo dëgjuesit e këtij podcasti, Këshilli i Mediave të Shkruar të Kosovës kuptim legal funksionon si organizatë qeveritare, pra edhe në këtë kuptim mendoj që është shumë specifik karakteristikat e këtij organeve të rregullues, shpeshherë te kalojnë për kufizimet që bëhen për organizatat jo qeveritare, sepse organizatat jo qeveritare mund të kenë një mision që kanë armën me koni për këshëm shoqëni për përmirësim të një problemi, ndërkohë që problemet që si lati drejton Këshilli i Mediave të Shkruar të Kosovës në fakt veçkam vazhdu me u bë më të mëdha.
në aspekte tjera ku e kemi hulumtuna, kemi vërejt që Këshilli i Mediave të Shkrumit të Kosovës ka një vështërsi të madhe financiare në kuptim të organizimit. Më herët ka pas disa forma me cilat këshilli është mbështet, qoftë prej organizatave ndërkombëtare, qoftë përmes pagesës së antarësisë që ka bën disa prej mediave. Çka duhet më shtu këtu është jashtëzakonisht e rëndësishme që këshillit janë shtu punt që nga themelimi vitin 2005 ka pas 7 antarë, mas nëj ankesat të 7 antarëve normalisht shumë atë vogla si sa ankesat për antarë dhe jo antarët në një komunitet ku ki 55 antarë që pritet veç me u rritë numre i antarëve, ndërko që a zyra ekzekutive që u dheq i meri në Këshillin e Mediave të Shkrumit të Kosovës ka nevoj për staf ma shumë, ka nevoj për resurse profesionale humane, cilat kanë mi trajtu jo, për me mujtë mi ju për shtot rëthonave të soqme, absolutisht, unë e shosë jam branda, të e di, do më thonë, është me këtë numër egzisus që është e pamundër, me lëviz para. Qarë është tjetër, njona nështë prej gjetjeve, interesante ka të bëj që disa prej antarëve të Këshillit Mediave të Shkrumit të Kosovës që janë pak ma, po themi, dy vjetër ose pak ma themelus në kuptimin që ka qenë prej të parve që kanë qenë antarë në Këshillin e Mediave të Shkrumit Kosovës, ndihen që në disa raste në Këshillin e Mediave të Shkrumit Kosovës vendimet nuk janë krejtësisht meritore. Mbivotohen, po janë majtë drejtë për drejtë, sepse e di, e kum po, që shpeshem muj me pas do marveshje t'jashtme. Po, në mes disa njëve. Dhe për këtë është po, po ne është trajtu mundësia që Këshilli i Mediave të Shkrumit të Kosovës të ketë dy shkallëshmëri në vendimmarrje. Ajo çfarë është shumë e rëndësishme është që vendimet e Këshillit të Mediave të Shkrumit të Kosovës duhet me u interpretu dhe si të tilla korose kur janë interpretuar gjykatat e Kosovës si ekspertiza profesionale, po dhe si të tilla normalisht ky trup është shumë më profesionist, shumë më profesional për me trajtu problemet e medjave të cilat i vetë rregullon me përpara një gjykatë si cili mund mos ketë një uri për sferën ose për temën konkrete cilën është të e diskutu. Sa i përket të rolit në integritet të informacionit, gjetjet janë që nga themelimi Këshilli i Mediave të Shkrumit të Kosovës ka ndiku shumë në përmjësimin e asoj e mënyrës raportimit të medjave të shkrume fillimisht, po pas perëndimit të tyre në pandemi edhe të një pjesë të madhe të medjave online në Kosovë. Falënderit shumë për këtë hymje të parë. 2-3 tema që po du mi adresu edhe me i bashkëbisedu na, natyrshëm, ke pjesa e parë që ka të bëj me integritetin e informacionit, që është shumë rëndësishme, unë thash jo rastësisht e përmendë dhe gjithmonë i kam, nuk e mora këto, i kam të tavolina jam, kodin, i kam një 2-3 kopje që i maj edhe kushëm vejt diçka veç i aqes letrën. I thom, e se është në kod, jënë të regulume të gjitha gjërat shumë mirë, edhe këtu kësha dosh me vazhdu i merë. Po, me te përgjëtsia edhe te kodit të cilin e ka KMSHK-ja, okay. Edhe përgjithësi tona si media në këtë aspekt. Do të thotë mediat përpos po e quaj punës që kryjnë informimin e publikut kanë edhe përgjithësi, natyrisht, kanë edhe detyra dhe përgjithësi që duhet me zbatu, detyra dhe përgjithësi në kuptimin qoftë prej mënyrës se si ato funksionojnë si entitete juridike profesionale, domethënë, edhe tu vazhdo tutje në aspektin profesional gjithmonë. Albania përmendi se nëse e krahasojmë tash numrin e ankesa për shkak me fillim në vitin 2005 kur është themelu Këshilli, janë dy botë krejtësisht kundërta. Na para 3-4 ditëve kemi marrë mbledhjen e Këshillit edhe kemi trajtuar 16 ankesa që është numri mesatar. Në Këshill din mbrana një muaji tu fol. Në Këshill din vin deri 30-35 ankesa mbrana muaj, që është ngarkesë jashtëzakonisht e madhe. Me këto absolutisht nuk po duam të shpreh pak knatësinë, përkundër asun po e shpreh knatësinë time sepse vin kaq shumë ankesa, se kjo është edhe një tregues që megjithatë Këshilli shihet si adresë ku njerëz doin me i zgjidh pretendimet e tyre edhe me marr të paktën se jo asgjë tjetër, një farë satisfakcioni moral, karshi medjave që kanë raportu në mënyrën jo duhen si mas palve, pra gjithmonë. Sa i përket kodit e etikës, kodi e etikës është një farë kushtetute e medjave, si kur shumë vërtet, që ka kushtetutin, ne kemi kodin e etikës. Është interesant ato që e përmend më herët Meti, se kodi vazhdimisht është përditësu. Për shkak nëse i shohim kodet në rajon, për shembull kodin e Bosnës së Hercegovinës, ata tek vjet, mas një periudhe në 70-12 vjeçare, e kanë përditësu kodin. Ndërkohë që kodi jon është përditësu në masën, shumë shpesh, domethënë në masë të madhe, varësisht prej ndryshimeve që kanë ndodhur edhe në ambient në
medial. Dhe tash, do më thonë, është domosdoshme që mu përditësu edhe me pjesën e inteligjencës artificiale, për shkak se ato veç po e shohim që më thonë që është pjesë e funksionimit e medjave në Kosovë. Pra, një informacion duhet që secili informacion fakt duhet që të bazohet në kodin e mediave, këto e din gjithë, këto e din mediat, këto e din edhe antarët. Mediat antarët që janë në këshill e pranojnë kodin dhe pranojnë që ta respektojnë kodin. Është më rëndësishme e cek se antarësimi në këshill është vullnetar, pra nuk kanë kërkosh me i thon dikujt ti duhet mua antarësu me këtë logjik. E nëse s'është i merr se tash unë po luaj rolin e policitor. Nëse s'është antar i KMSHK-s. Po tash pesë shoroj, vetëm ku përmend edhe pjesa e pagesës së antarësisë, domethën. Natyrisht mediat nëse pranojnë që të jenë pjesë e këshillit, e kanë obligimin të paguajnë antarësinë vjetore, por ne nuk mundemi që pastaj cilat janë mekanizmat kushtimisht nëse ti vullnetarisht antarësohesh në një organizat. Pastaj ti vullnetarisht në farë forme edhe e merë përsi për obligimet me kry ndaj organizatës. Mjeti ti e din që ne kemi ndru këtë pjesën e vendimarës saj për këtë media vjo antare, për shak se për para kemi pas, kur po thëmë për para në është edhe për e dy vjetësh, e kemi pas që për mediat antare marrim vendime, ndërkaq për mediat jo antare japim opinione. Por kjo është e njëta situatë edhe për mediat jo antare e merr vendimin po e kiçujt opinion, ndërkohë që tash ne marrim vendime edhe për mediat jo antare. Çe po bona palankuse. E kam në të qartë këto, na po bësh bisedojmë, por shumë njerëz në Kosovë për diskutimet që unë i kam pasur edhe ti, edhe secili prej neve, me njerëz të ndryshëm te roli, unë i them, çfarë marrën janë ankesë në KMSHK, çfarë janë ankesë, çfarë janë ankesë për shpifje, për e drejta për të përgjigjur, për denigrim, për privatësi, për të gjitha. Po thotë jo nuk po kryni punë, po thotë edhe jo aty po shkon me të njofshëm. Është një farë përshtypje që shton publik, tash dorën zemën, na duhet me qenë pak vetë kritik edhe me diskutuar që to. Pse për shumë arsye, sepse shumë njerëz kanë thonë që unë e kum dërguan kesën, po nuk e kanë marrë parasysh. Jo. Nuk e kanë marrë parasysh kur po them, jo nuk është diskutuar tavolin, është diskutuar, është mbi votu ose nuk ka pas, ja, nuk ka pas gjetura që është shkel kodi. Pra, duhet më pas. A mund qitom çarçu. Meti duhet më pas parasysh terma që i përdorim, mbi votimi etj, se njerëz mundën me rën lajtitje që më thon. Së pari, logjike, jo çdo ankesë që vjen këshill miratohet. Për shkak se unë më pas pretendime për telegrafin, po gjetjet janë që ti nuk i bosh kelje në telegraf ose kudo qoftë tjetër. Pra, sipas kodet. Sipas kodet gjithmonë, jo gjitha ankesat që vijnë miratohen. Por, jo gjithë ankesat që vijnë miratohen pjesërisht. Miratohen plotësisht. Ti e din se ka ankesa që miratohen vetëm pjesërisht. Për shembull, ka pretendime se oshkel privatësia ta zëm edhe drejta për të përgjigjur ta zëm. Dhe nëse njëna pikëtyn e dyjave oshkel dhe jo dyjat, miratimi është i pjesërisht. I pjesërisht. Ka plot ankesa që natyrisht hidhen poshtë. Pra, jo unë po du pse po ta bëna pyetje. Po du mi ohjek njerëzve mendimet, diskutimet që jo çoja ankesën atje ku duhet, sepse atje do njerëz janë profesionistë dhe kanë me kry punën, kanë me marrë mbas veprimeve. Nëse opinioni publiku në këtë rast mendon që për nime është farë punë e lehtë edhe shkel e shko, është qartë zakonisht të vështirë me marr vendim vet mediat për veten. Nuk ka sa më vështirë. Këtë sa do shkon në gjyq, gjyqtari është ai autoriteti që vendose, dënon ose të liron, është çështje krejt tjetër. Po në këshill është goxha problematike, me atë në kuptimin që vetë ti e din, vjen mbledhja për shembull ka diçka në telegrafit, edhe ti duhet kushtimisht po them me e mbrojt. Natyrisht nuk po flasi ti e pe njerëzve që nëse sheh që s'ka çka mbrohet kushtimisht, nuk ka çka mbrohet, por natyrisht na jemi aty edhe për me diskutu, na jemi aty edhe për me mos me leju presedan në kuptimin që ndoshta me marrni vendim për një çështje sot ndryshe e nesër kur të vjen me marr krejt ndryshe etj. Po, sepse diskutohet dorën zamat. Diskutohet. Diskutohet, nuk merrem i vesh, bërtasim ka një herë, bohemi nervoz, po ideja është që me marrë një vendim që na si tru profesionale, ose jo si tru profesionale, se këtu nuk marrë vendim unë e kuj vetëm aspektin teknik, nëse duhet me sqaru plotësisht për publikun, përfaqësues të mediave si trup profesionale, pra e marrin një vendim meritor në suazat të caktuar. A merren gjithmonë vendime meritore? Kjo është prapë diskutabile, sikurse çdo sferë tjetër të jetës. Por përbes, nëse shohim se a kemi pastaj pak nacin kuptimin që kanë ardh, kanë thonë jo, s'u ke vendim me kështu, ato në mundi mund na më numëru me gishta sa raste janë kon. Absolutisht. Një diçka tjetër që është rëndësishme me ditë njerëzit, qytetarën këtë rast, është edhe kjo pjesa ndërmjetësimit që e kryen këshilli.
plot ankesa, ose nështë ajo plot, po një numër, gogja i madhe ankesave, që vinë, i zgjidhin para prakisht, po i dërgu fare në mledhet këshillit. Për shambull, nësa Albani kontakton këshillin, edhe më tha, qëre, telegrafi, e ka botu një shkrim, unë e kom qurë reagimin, nuk e ka botu reagimin, qysh mja bo që mu zgjidhë që kë problem? E kjo? Unë e thiri, ty thë met, Albani e ka, ju keni botu dishka për Albanin. Kjo e ka dërgu një reagim, a mund është lutna me këshirë dhe një herë reagimin, për që farë s'yë nuk e botu, në ashtë të parë s'yë krejt teknikës, së shpo reagimi, pe i qindra informatave që vinë në inboxin e e-mailit, edhe t'i thu po problem, e miraton, edhe zgjidhet problemi. Por edhe, nuk shkon ankesa. Nuk shkon ankesa, edhe pala është të knaqën, por njerëz duhet me ditë edhe një diçka, jo është do reagim botohet, nuk mund është mu botu një reagim, ku 10% shkruan për storyën e cila është publikuar, 90% merresh me gazetarë. Personale. Merresh me fëmijë personale, merresh me sharje personale. Dhe në këtë rast redaksia ka të drejtën që reagimin ta shkurtoj ose ta koncentroj, ta koncentroj vetëm në aspektin ose në formën që ka të bëjë me përmbajtjen, me temën, jo me gjëra tjera personale në këtë rast. Tre profesionistë të fushës, edhe na duhet me thonë, unë zakonisht në këto treza diskutimet ku duhet me thonë e thëmë, mediat në Kosovë, për dallim për medjave të rajonet, janë ndër më profesionalet, fatmirësisht, këtë trend viteve të fundit tash me ngritje e zbritje, ka disa probleme ku nuk respektohet dhe ne e shohim çdo ditë ku nuk respektohet kodi etik, të cilin e kemi si antartë këshillit medjave të shkruara, ajo është çështje e media specifike, ajo është çështje e gazetarëve, të cilët nuk kanë impresion, nuk ditë kush është redaktori, nuk ditë kush është, por janë probleme të shumta. Mirë po, megjithatë, e kemi kodin i cili është shumë i qartë. Edhe nuk duhet, thash, edhe njerë po e thëmë, nuk duhet me zbulu i në nëzitë, veç i mirë mbash edhe jetë gjithë shkanë regullë sa i përket. Jemi të folë për një situatë, besim falë, atë në të përtalë shëjë pas taj fjallë, jemi të folë për një situatë, ku në linë me këtë njërën që funksionojnë mediat, funksionën edhe këshillin, nëse i shojmë këshillat të rajonit, për besë që ndrojmë jashtëzakonisht mirë. Për shembull, në Shqipëri këshilli ose ai është jo funksion. Unë asnjë di që ekziston. Nuk ekziston realisht, ekzistojnë 2-3 persona të cilat, nëse shohim për shembull në Bosnë kanë probleme jashtëzakonisht më edhe për shkak të historisë, ndarjeve etnike etj etj. Nëse shohim ta zonë në Serbi, nëse shohim në Maqedoni, pra, kanë Malzi nuk ekziston fare, ekziston vetëm një person që nuk ka arrit as mediat kryesorë me i bë bashk. Domethënë me këto po duam të thonë që kjo është merit e komunitetit në Kosovë, kur bëhet fjalë për shqyrtimin e problemeve tona, kur bëhet fjalë për shqyrtimin pra, e vetë rregullim, ne jemi të vol, na jemi komunitet jashtëzakonisht i organizuar, edhe i gazetarëve, edhe i mediave, dhe kjo është një vlerë e mediave në Kosovë. Tash na mundemi pas pak naci, se natyrisht nëse këshilli vendos kundër telegrafit, shamull, po të marr shamull, masi jemi këtu, për një çështje ti mundesh me pas pak naci, se natyrisht se nuk është ndjenjë mirë në kuptimin e gjykimit etik që bëhet, por në anën tjetër unë mendoj që këshilli është një prej vlerave që i ka kjo shoqëni, edhe në aspektin komunitet. E komunitetit, po edhe ma gjanë, si një farë vlere që është 18 vjetë më radhë, tash ma është... Alban, këtu kësha do është më ndalë të kjo pjesa jote, edhe nga aspekti i ligjërusit në universitet, po jo vetëm, po edhe si dikush nga jashtë në ashen edhe i shen media që shpo raportuar edhe të kodja, edhe jekon mranda gjithashtu. Po, unë pjesë kisha dosh veçan pasaj me folë për punën e rekomandimeve, aspektin financiar, sepse janë tema që na preokupojnë, për me dosh me posë një këmëshëkë sa ma të mirë, sa ma të fort, sa ma organizative, natërish qështu qështu është, me qëto kapacitete, s'mundemi, pro do flasim për këtë pjesë. Po te shregullimi informacionet, edhe te kjo që publiko më të nashedh, në paragjykoj, po flasim përgjësi se jam aty brenda dhe e di se që ndodhë. Qështë është kështu, në fakt, na kena një publik i cili ka post një farë kapërcimi, po themi prej një apartheidit viteve 90-ta, me njerë në një pluralizm të madhë medial, i cili kryesisht ka qenë investimi organizatave ndërkombëtare, po flasim për mediat e masluftës, edhe po flasim për një evolucion tepër të rëndësishëm, një zhvillim tepër të rëndësishëm mas vitit 2008-2010, në cilat fillojnë me u përhapë mediat online në Kosovë. Tash, në qëtë ndryshim shumë të madhë që ka ndodhë, publiku i Kosovës nuk është se
ka mujt me përcjell, sepse këndryshim po e zëmë në vendet tjera perëndimore demokratike, ka shku hap mas hapi. Na nuk kemi pas media në gjumë Shqipe deri në 99-ën përveç RTS-it edhe disa edicioneve të lajmeve. Kjo bën sikur shumica në Kosovë që s'kan pas telefona fiks në shtëpi, ndërkohë që menjëherë janë detyruar me blej mobilin. Shafu telefonin mobil. Po, si kemi bu hapat normal. Tash kjo ka kriju një farë lloj hutije të publiku për funksionin që kanë mediat, sidomos te kjo pjesa e problemeve që lidhen me mediat online edhe me platformat e mediave sociale. Pse po e them këto, është për faktin se shumë njerëz thonë valla mediat janë të këqija ose kanë një gjykim të keq për mediat. Është një perceptim kështu. Që ky perceptim unë besoj që ka ardhur prej pikpamjes së politikanëve, sepse gjua e urrejtjes fatkeqësisht edhe këtij pushtetit aktual, po pa i përjashtuar edhe pushtetet e mëparshme, ndaj gazetarëve ka qenë kogja e ashpër dhe kogja e përhapur. Na e kena burrin e presidentes që i ka thonë mediave ndërmarrje për bashkët kriminale pa e bërë asnjë dallim. I kena zëvendës po ne një numër të madh të zyrtarëve të kryeministrisë që kanë vazhduar me të njëjtin avaz me trajtu. Dhe ata njerëz nuk e kuptojnë fuqinë e vet ndikuese të njerëzit, pa asnjë dallim nuk e bojnë, pra me asnjë bojnë qëllimshëm. Jo, e bojnë qëllimshëm sepse ideja është që në situatën aktuale ku jemi, media ka mbetë vetëm ja opozit, po jo e opozit në kuptim të funksionit, po opozit në kuptim të raportimit të vërtetës. Dhe duke raportuar të vërtetën, çajo propaganda politike, masnjë ka problem me të vërtetën. Duke pas problem me të vërtetën, ka problem me media në rrjedhimisht, edhe çka bojnë shojnë si armë, që qesin përballë dhe gjujnë të bëjnë tabelë qitje realisht për politikanëve do vërtor të në që silën për rreth. Kjo mas e indikon që me pas një gjut u rejtjes nga gazetarëve dhe nga medjave, edhe në, nga ona qytetarëve. Kjo është pikpamja e audiencës për bindjen tam pse ka një pikpamja të tilë për medjat. Dhe po ashtu, një problem tjetër që nuk më rinjë me dalu funksionin e medias shushni. Pro, ata nuk, pra nuk bo dalimi po, me nuk film, dalimi, nuk e vrejnë. Aja shem Facebook, nuk intereson, po, nuk është, nuk intereson në Telegraf, a e ka bo një faqe që me thonë albani.com, ose një grup me albani. Që po e lidi me shto, thot, e kum po në Facebook, e thome, e që me bo tash në Facebook, shko në mini media, ku me ta gjithë në Facebook, po. Që i beson te, edhe shko këshërin për mafe. Aja që është me rëndësi me thonë për publikun, edhe publiku me ditë është Këshilli i Mediave të Shkrumit të Kosovës për vendimet e veta për antarët edhe jo antarët deri tash, nuk ka pas asnjë lloj diskutime nëse një vlerë e caktuar që është në këtë, po e zëm raportimin e vërtetë se drejta për të përgjigjur ose çfarë do të drejtë tjetër që përfshin kodi i mediave të shkruar të Kosovës, nuk ka pas asnjë lloj diskutime ose vendime në fakt, të cilat e kanë trajtuar një çështje sikur shteti i Wisconsin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që një herë kanë vendosur me citim votim nëse numri pi është 3.14 ose jo. Së s'ka nuk më mora. Gjonat që janë përcaktume me vite, me vite, nuk është në këshill të mediave të shkrimit të Kosovës, nuk është që ka pas një vendim i cili e ka diskutu që të qështin e pisë, pro, abdin, nuk është gjithë shka votim, për kundër që votohet në këshillin e mediave të shkrimit të Kosovës nga ona antorve, votohet me një përgjithësi duke pas parasysh një sfond profesional edhe një diskutim profesional për çato rregulla për cilat po flasim. I merr para se më shkoj te kjo pjesa e dytë e ardhmja zhvillimi rajone po te keq kuptimet ndoshta po te keq kuptimet edhe një pyetje këtu e po ata domethënë se çarçum ndoshta për publikun për njerëzit e thjesht nëse du mua ankuone po cilën ndaj X Media cilat janë detyrat që unë do na mi kry si pala ankuese spari, keq kuptimi prej publikut është se të gjitha mediat janë rajnë, gjithë gazetarët rajnë. Media, generalizim, bro. Media duhet me bojnë, mundën me bojnë gjithë shka, gazetarët mundën me bojnë gjithë shka, nuk i dënën kërkush. Do më thonë, kjo është një parë përceptimi, një parë keq kuptimi, që e kanë qytetarët e që realisht nuk është i tillë. Nuk është vërtet. Është krejt ndryshe. Çka duhet me bë qytetari? Nëse qytetari e sheh, për shembull, një raportim në një media caktuar me çaj, konsideron nëse ajo që nuk është i sakt, natyrisht se ka mu vu para një dileme. Unë tash po vendos veten në pozitën e një qytetari. Çka më bë? Çka më bë? A më thirr media në telefon? A më shkon polici, se din edhe kështu, tash un po flas ka i shkon mendja qytetarit. Normal. A më kthyr kush është me gjet dikon njoh shumë një gazetar apo dikon që më thirr po, me kontaktu gazetarin nëse median, po. A më gjet ku është KPM, a më gjet ku është KMSHK. Domethën janë disa dilema qytetari i ka më të drejtë gjithmonë. Okay.
Në rastin konkret, qytetarët zakonisht i drejtohen s'pari medias ku është botue artikulli, respektivisht ku o bo shkrimi, raportimi, storia, që është duhet që e quim. Pra, s'pari i drejtohen, për në rastet kur nuk marrin përgjigje, ose marrin përgjigje jo të knaqme në perspektive në tëne, në mendimin e tëne, atëherë vin edhe i drejtohen këshillit duke të regu se un jam kam qenë për shkakun te X-Media, kam kërkuar sqarime për këtë shkrim që e kam publikuar, kam kërkuar nga ata që të marrin edhe mua si pjesë të së vërtetës, domethënë ta shfrytëzoj të drejtën për të përgjigjur në raport me ato që e publikuar, po ata nuk kanë dorë dhe pastaj vinë në këshill. Por kjo është një rrugë. Rruga tjetër, ka plot të tjerë që fare nuk i drejtohen medias ku është botu shkrimi, po vinë në këshill. Cila është përgjegjësia e jon si zyrë dhe afati kohorçi ju si zyrë ekzekutive e këshillit me? Na të gjitha ankesat që vinë për media caktuar ne apo përcjellim mediave, nëse vjen diçka për telegrafit, ne e përcjellim te telegrafi, edhe keni një javë në dispozicion me u përgjigj për atë çështje. Nëse ju kërkoni se jeni falë, se nuk mundeni për një javë, ne shtyma fati, ne e kemi me këtë, me përmëndaj regullat procedurës, tre muja fatin për me vendosë për një qështje të caktu, me gjë që unë mendoj që është në regull, për shkak se natyrisht se pretendimet janë të ndryshme, dhe pastaj, sidomos kur kemi të bëjmë me qështje që janë diskutabile, që nuk mundet më vendosë që është Albani sakt, ose ka dilema, ose pritet më u kryu nëj presedan i ri, atër ne jepim vetës ko. Jepim ko dhe palës më ofru prova të shtes, jepim ko dhe palës jetën këtë ras medias më ofru prova shtes. Dhe pastaj merët vendimi. Do më thonë, egzistojnë disa mënyra se qysh një kallet tjerë që për shamull mundoz zakonisht kjo mas shpeshti, më thirin telefon, shumë të çush më thon frustrum shqetësum shqetësum edhe thon qyre se në Facebook e kanë publikuar një story, një deklaratë prindit tam që shkeni çush po atë në rast tash von, lutem ma mundosh me hek. Domethën çikaç deri që tu shkon kushtimisht po them edukimi medial i qytetarit. Unë do të më jashtëru si ka dalë një herë, duhet më dit kush është aty në Facebook. Unë provoj me kry kët punë, hija këshiri kush është ai grup, hija këshiri ka ndaj kontakt, i thras, diskutoj me ta. Provoj domethën në atë pjesën e ndërmjetësimit pavarësisht se na nuk e kemi nuk e kemi çush më thon kompetencën për shkrimin për rrjetet sociale, është një çush më thon bot krejt tjetër në kuptimin e përgjithësisë. Po duhet me ditë edhe njëherë se në rrjetet sociale ti mundesh me kryve për penale, domethënë nuk kanë diçka që ka ndonjë në Kosovë, ka pas dënime. Po duhesh me ditë këto apo ti mundesh me kryve për penale. Edhe duhet me thonë na duhet më ju tregu njerëzve më shumë që edhe komenti atje është pikrisht, kështu që nëse ata konsiderojnë se në një rrjet social cili duhet shoft ai një grup i caktuar ka publikuar një përmbajtje që është ofenduese, që është pifse, që është nuk i përshtatet domethënë realitetit, ata duhet më ndjek procedurat. Edhe ka raste në Kosovë për fat të mirë që ndjek procedurat edhe njerëz që janë dënuar për shpifjen, fymjen që e kanë bën në Facebook. Por po them edhe kërcënimet, por po them, njerëz thirrin telefon edhe lypin me gjithë zgjidhje shpejt, nëse ti i thu, okay, ja trajtojmë në mbledhjen e ardhshme shembull, dërgoj ankesën, nuk janë shumë të kënaqur. Po, se me noqi me njerë duhet. Po, këto jonë procedurat, na duhet me demokracia, mos të apojmë, po edhe në gjukatës mund është e vërtit. Do më thonë, okay. Na duhet me provu me i respektu. Imer, e kesh pigu qartë, se kisha nevoj për publiku në Alban, do më thonë, vesh të apojmë një përmlidhe të asoj që e diskutu në pjesën e parë. Do më thonë, roli, përgjithsia, vetërgullimi, regullimi, edhe qysh mundet një palë me bo një ankjes tjeshtë dhe cilat janë procedurat. Pasaj edhe te pjesa e jote te ulëntimi që ai skanimi që është bë KMSHK-s, e pasaj po duhet me fol pak te aspekti financiar dhe rekomandim, po duhet edhe së bashku pak me diskutu se për shkak që vetë jam gazetare dhe gjithmonë kushojmë ne tema të ndryshme që publikohen, shpeshherë nuk një është rahat edhe mirë kur e sheni që jo thy dikon një pjesë e kodit e tek që dorën zamër jemi të e po shpesh e ma shpesh. Unë nuk po flas për media sociale, unë nuk po flas për media që nuk dihet kush janë, që nuk janë të regjistrume, që nuk kanë impresum, të cilat sot është shumë vështirë me kontrolu jovin Kosovën, këtë botën, në platforma si X, Telegram, ku ta dione, po raportimi për temat ndjeshme, situata sigurisë në veri, aksidentet, tragedit, të cilat janë shumë të njeshme me raportu, e ne po shohim ditë e ma shumë shkelje të këtyre
pikave, dhe kjo ty nuk bën më një rahat, sepse po thu, ka pushkojmë, do më dhe me mburje thëmë që media në Kosovë janë ma profesionalet se kitë mediat në rajon, edhe embroj këto me gjelozi profesionale, po kur po ndodhin do që shto raste, ma ndej po thejen të gjitha qëto. Ka pas të rastet ma hershme, ajo që duhet nështëta me përmend, këtu ko të bëj me një diska që mediat shpesher për qëllime komerciale nga të rojnë interesin publik me interesimin e publikut, e interesimi publikut është me dit shpesher gjona krejtësisht private të subjekteve për cilat raportuhet pro për njerës, qoftë për viktima, qoftë për gjona tjera që nuk paraqesin asnjë interes publik. Këtu shkeljet janë kryesisht te privatësia njerëzve për cilat raportuhen, sepse ajo pjesë është kryesisht shumë thonë, më interesante për të tjerët. Pra, interesimi publik. Interesimi publikut, jo interesi si publik. E tash këtu, shembull, teorikisht janë tri rroth privatësisë që nuk duhet me u shkel prej medias, fatkeqësisht na po shohim sidomos që të rrethën e parë që po shkelet. Dhonat personale, po zonë bie tri syzave të mia, çfarë diun, dhonat e mia mjekësore, dhonat e mia që kanë bënë me orientimet e mia çfarë do, janë krejtësisht private dhe përveç në rastet kur çato orientimet mija kanë diku që me kry na i vepër të kesën, shushni na i vepër penale, na i krim, shushni asnjëherë nuk duhet me u përmend publik. Rrethi i dytë është familjart, edhe këtu shohim shumë shpesh, sidomos familjarët viktimave që ekspozohen duke pritur dhimbjen e tyre për shkak viktimave ose për çfarë tjetër, e që nuk është as pak etike për faktin se ata njerëz duhet milion në zinë vet, në zinë vet, në idenë që të në dhimbtën e vet, absolutisht në kuadër po, në kodin etik. Edhe treta ka të bëjë me rrethi i tretë i privatësisë sipas patërsunit është rrethi në cilin është sjellja e individit në hapësirë publike. Sjellja e individit në hapësirë publike është pjesa më e pa mbrojtur nga kuptimi i ndërhyrjes së medias në çat fushë të privatësisë, sepse po e zëm një person që sillet publik është kemi pas një pjesën këtë fushë o ku një pej në shtatë presidentëve. Shushni të ndryshme kjo që është e rregulluar ndryshe. Po e zëm në Francë pa kon 5 njerëz në park nuk guxon me fotografu. Për shkak se konsiderohet derin 5 njerëz është çështje private e tyre që ndaku. Edhe pse hapësira ku janë është hapësirë publike. Ndërkohë që ku si të bëhen 5 e tutje konsiderohet turm dhe konsiderohet që fotografia ose xhirimi nuk e ka të përcaktuar fokusin te një individ ose privatësia në individi po te turma. Te shoqënia jonë kjo është i mirë mund të na ka dhënë presidentin ndoshta. Po na ke mund të na ndihmuë me përcaktuar këtë varg. Po pas një ankesë duket vjet ose par vjet. Ka ndodhur një protest në Shesh, nuk më kujtohet cila, edhe një zori është anku se fotografi i X së më kujtohet i cilit media, do më thonë, e ka bërë një fotografi të protestës. Zoja ka qenë ullin e njënën pe kafeterive në Shesh, tupi kafe, edhe është anku, pse une duhet me dalë në fotografi, kur nuk kam qenë pjesë e protestës, do më thonë. Do më thonë atë që e përmendi Albani, por përpiqe me ilustru. Qytetarët duhet me pas parasysh këto, se nëse janë në një vend publik, nuk ka privatësi në kuptimin këtë kuptim, po natyrisht se ka privatësi nëse ti shkon e merresh me zojen, me dhënat personale etj. Po në këtë rast, nëse ti je pjesë e turmës kushtimisht, me ose pa dashje, është jashtëzakonisht problematike me rujt privatësinë në një turmë. Domethënë, kjo i bie që nëse zoja zotnia kushdo të qof, o mas e mora rastin në konkret, e ka pa që është një protestë s'po dën me u pa, o dashme u fut mbrenda në kafeterinë me vazhdu pjesën e pjesës. Okay, domethënë ju keni vendosur kundër ankesës. Na kemi na kjo ka qenë, do më thonë, një farë dileme që kemi pas, për shkak se zoja nuk ka qenë fokusit të shkelje, zoja. A shkelja së shkelje, vra. Gjom, nuk ka qenë fokusit të zoja, mjeti. Nuk ka, do më thonë, qëllimi gazetarit, kam fotografi me shfaq, një fotografi pa. Me 500 vetë. Me fokusu zoja. Nuk ka qenë as interesi publik me fokusu, po ka qenë një ndër individet që është gjetë në kuadrë të fotografisë në një moment të caktum, do më thonë. Pra, kemi edhe kësi raste që ankohen për këtë qështë. Shumë interesante. Saj, për këtë pasta interesit dhe interesimit, spari gazetarë dhe mediat duhet me edit, unë natyresht nuk po pretendoj që gjithë tashti kanë me lexu literatur, po me di çka është interesi publikut. Shumë e vërtetë, me bodallimin fillim. Bodallimin çka është interesi publikut, çka është interesi i publikut. Për shembull, raportimet e tmerrshme
sa i përket vrasjet e vrasjeve të vrasjeve tjera e tjera. Pse unë si qytetar duhet me ditë çysh doket një i ri që paska bëu vetë vrasje dikon? Kjo është e tmerrshme. Ose, besom, ose veç për shtojë edhe një, pse duhet me ditë kur u martu Liridona Adema i rasti fundit personale edhe me rikthyna. Me shfrytzu një tragedi për përfitime të çfarë do llojit në këtë rast. Por, nëse mediat të caktuara e nxjerrin thotë ky e qesin titull, ky është personi që bën vetvrasje, natyrshëm, për shkak se është instinkt njerëzor, ki më shkullën me kliku me pa që shdo ka që e fotografi. Muhammed, këtu po, mediat e përdorin këtu një emocionin për me informu. Një karrem, shumë të një clickbait. Një clickbait. Emrin e ka përdorim afektivi medias, sepse publiku e përdor pa vedijet plot, në ndikimin e një emocioni. Mund me qenë dhemshuria, mund me qenë frika, edhe në Covid njëri kam bo. Dhe më thonë, ka pas raste, kur kanë friksu për me kliku lajmin. Dhe përdorimi i një emocioni për me detyru me, thujza, me kliku lajmin, njëtë si përdorim afektiv i medjave. Afektiv do më thonë, ju me vullnet. Sakt. Që i bjen në një loj të ndikimit emocional, që mund me qenë qëfare dhe. Ka qenë frika në rastin e Covidit, po dhe para Covidit kemi pas raste të tjera, që në këto raste që po i ta diskutojmë. Edhe këto është përgjegjësia e mediave me ti. Po, që do po pajtona, do më thonë. Për shembull, nëse ka vdek një qytetari në komunë të caktuar, kryetari i komunës ka me marrë edhe me shprehur në Facebook ngushëllime që ka vdek ai qytetar ose ajo qytetare, dhe ka me publiku fotografinë e tij ose të saj. Për fat keq, kushtimisht po them, për shkak se logjika i thot, thonjëm kryetari këtu në qytetarëve çush më thon, edhe kur e publikon fotografinë e publikon për atë komunitetin që e ka. Po ajo fotografi ka mu pa prej mija njerëzve tjerë, për shkak se rrjetet sociale edhe më thon, e zakonisht kryetarët e komunave kanë publike normal postimet e tjera tjera. Çka ndodh te mediat? Mediat e marrin atë fotografi edhe atë e vendosin si e marrin atë fotografi edhe atë postim të kryetarit. Po edhe thonë kryetari shprehën dëshime për personin, thosë e kanë hek përgjegjësinë pse kanë publikuar fotografinë kryetari. Jo, përgjegjësia medias është e njëjtë. Media ka përgjegjësinë mos me publikuar fotografinë, për shkak se ai person nuk ka interes publiku me ditë për to. Media kanë përgjegjësinë që nëse po u dashka me publikuar fotografinë, t'jam lojnë fytyrën, t'jam lojnë syt, mos i japin gjithë fotografinë rastet caktuara. Domethënë nuk heket përgjegjësia pse ka bë gabimin Albani, unë po e riprovoj çat gabim. Ti e ki përgjithsinë tonë profesionale, s'ka lidhje çka ka bëu kryetari ose kush do të shoh tjetër në këtë rast. Është më rëndësi në shtamë për mend, përdorimi i mediave sociale si burim i gazetarëve për me marru lojme, është një trend kogja interesant dhe ka fillu prafërsisht vitin 2012, 2011 në Kosovë. Unë e kam bënë varu lumtimi, publikuani konferencën në Shqipëri para 2015, 8 vjet pi bën çiko deri tash. Unë kam gjetë që se cila lajmë që ka burimin Facebook edhe i kam marrë veç për politikën, është një burimurë mas pari. Pra, do më dhone ka veç një burim që është, nuk është krejtësisht profesionale. E vërtet, të kjo, është lajmë, po, është lajmë, është lajmë, rrëdhimisht është informacion. Është informacion. Unë e quj kretari komunës, njoftim, si protokollore. Nuk e përmbon standardin bazë që është balansimi të pak të në dy informatave të ndryshme. Qa është të kjo që është e ashkeleve etike dhe ndikimit Facebookut, unë e kam përshtypjen që në peshpjetsis publikimit, mediat nuk e bojnë një hap që është i rëndësishëm që quhet gjykimi etik për përmbajtjen. Pra, me marrë me këqyr kodin, okej, që apë nga thëtë kodi i KMSH-kës këtë rast, edhe a kena, që shumë thonë, arsye etike me publiku. Nëse s'kena arsye etike me publiku, cilat janë arsyet? Nëse po, nëse pëdojnë për arsye financiare. Nëse është interesi publik, atër, pse është interesimi i publikut e na duhet me publikun? Jo, interesimi i publikut është gjithmonë. Gjith, për çfarë? Është për çdo temë. Është gjithmonë. Se don me di. Funksionon bazon interesin e publikut, kimë bosh kele të vazhdueshme. Absolutisht, po në bazë të interesit publik duhet me operu media, jo në bazë interesimit të publikut. Te kjo e Facebookut me ti, në mbledhjen e fundit e patëm një ankesë që ka arpini një profesori në këtë rast. Ai ka publikuar, një profesor ka publikuar diçka në Facebook. Sigur më thon, ka publikuar Albani edhe i ka sulmu disa kolegë të tij për plagjiatur. Domethën, mediat caktuar e kanë marr atë postim edhe e kanë publikuar. Tash, ndaj media që është ankuaj, mediat pastaj pas publikimit të atij postimi si lajm, kanë vazhduar tutje më shku me marr pal tjera tjera tjera. Por na merrmi vetëm me ankesën dhe përmbajtjen e cila vjen, jo me rrethana plotësuese. Kështu që
Pastaj kolegët e ti, cilët këy kishte sulmuar në anku, thotë çysh e publikon media, një lajm till, një postim të neanshëm, pe i kolegut tëne, i cili neve na sulmon, ndërkohë që nuk është marrë fare me neve, me na thirrë dhe me marr në përgjigjet tonën. Dhe natyrisht, kjo nuk unë e di ose u binda në rastin konkret që nuk o bë me qëllim, për shkak se o publiku lajmi, pastaj për një mend më një herë, është bo storia tjetër që on thirr edhe personat me fjalë. Domethënë nëse i kishim gjiku të dyja bashk, nuk kishte pas shkelje, në kuptimin që janë marrë gjitha palët. Po, fokusi ose ankesa ishte vetëm për pjesën e Facebookut. Kjo është ndikimi shpejtësisë. Kjo është shpejtësia që kanë diku para statistikës. Po, edhe ndikimi shpejtësisë, edhe raportimin korale, madje çdo po bëhet. Shpejtësia është interesante më po. 2015-ën që përmendëm, kam intervistu gazetar të Media Online Kosovë, 10 Media Online Kosovë, dhe i kam pyetur sa ku ju duhen kur e shohin një postim Facebook derisa e bëjnë lajm. So? Mesatari është shumicës është 5-7 minuta. 5-7 minuta nuk mund është me verifiku kënë gjo. Ashtë ma shpejt, a? 5-7 albane. Kjo është para 8 vjetëve, Mohamed. Mund me qenë ndryshme sëtë. Kopi, zdias në vërtë se që jesin. Drejt në WordPress dhe publish. Ama ideja është, kjo është bëna para 8 vjetëve. Probleme është sa dë që është kuha, nëse nuk është një orë, nëse nuk është 2 orë, që t'jep mundësi ti me verifiku si gazetarë që ato që po e shë. Mund është lirisht me ra prej e dezinformimit, e kesh informimit. Por, publiku, dhe ne, dalimi pastaj bot, kur ti e shën informat, nështë pak ma vonë, po e shën përmbajshme, plot, me informata, dhe ti, mandesi me dzuës, e merë informatën. Ski nevoj me hinë 5 vena, ose në 5 profilet Facebook. Ose 5 profilet e Facebookun këtë ratë. Pra, shkon koha shpejt, interesant, pra, shkon në shtapak maftof dhe me. Të privacia, me të privacia, dhe saj për këtë qështjave, qështjes personat publik, kur publikojnë diçka me vedijet e plot. Na kem pas një pej ankesave, që vjen prej deputet dhe ministrave tjera, edhe pse Albani tha që janë, nuk janë, po na jemi shumë sush më thonë, okej, okay, që vinë edhe prej presidentit ose presidentes e tutje, më apo është, për shkak se këshilli nuk i trajton si president ose presidente, këshilli i trajton vetëm si pal, vetëm si pal. Po normal. Nuk është presidenti Vjosa Osmani, po është Vjosa Osmani kundër media së caktuar. Albolina Agjiu kundër palës. Po, pra, nuk është si ministre. Jo si ministre, po si pavarësisht ajo mban këtë. Por, nëse personat publik, na kem pas ankesa, kam publiku dhe shka, së kërë më thonë, në profilin e të në zyrtar në Facebook, që kanë pas hapën për gjithë, dhe thotë, urime djali jam ditlindja, një pej deputeteve, në këtë rast, urrit blaës, sa mu ka bo djali, mu ka rrit e tjera tjera. Ata është mediat e marrin, unë më nëjë jo me qëllimin e keq, po e marrin, e pëthojnë, e publikojnë, së më thonë, niks deputetja ja urën djali ditlindjen, që shë më thonë. Edhe, ajo ankohet, thot pse mediat me marr me publikue, do më thon, informatën me fotografinë e saj, me torte, me djalin e tjera tjera. Ku është përgjithësia media këtu? Spari, Zoja me vedijet plotë ka publikua ato për me pa gjithë publiku, me vedijet të plotë. Nuk e kam shë eftyrën e fëmis vetë, apo jo, edhe ka publiku me idenë që thjesht e ka një ndjesi që përdojn me transmitu të publiku se djalin vetë ka pas ditinjen. Dhe këtu jemi, okej. Okay. Përgjithësia media vash që pavarësisht si ajo e ka bo gabimin që e ka shfaq fotografin pa u mshef, do më thonë, fëmiz vet, ne kemi përgjithësia. Pra e bon blur, e bon ki mënyra, e që gjinë të zakonesh mënyra. Kjo është ideja, ti e tregon lajmin që x djali i deputetës shamull nëse është interesin e publikut, ma shumë është interesimi publikut, i pas ka bo 5 vjet, po jo me shfaq fëtyre, pavarësisht se nana në këtë rast e ka bo një gabim që e ka publiku në fëmiz vet. Para se me shku të dy çështjet e fundit se shpejt na shkoj koha, te këmë shkoja, do më thonë, te e ardhmja, zgjidhja, reformat dhe financat dhe rekomandimet, po du me i merin shkurt, shpesh i merë, këmë shkoja, lëshon komunikata për media dhe për publikon, edhe informon mediat për rolin e tyre, për situata të ndjeshme. E disë fundi ka pas një, për shamull, raportimi për pjesën veriore, apo për tragedit, pse bëhet kjo? Këto janë me të qëndrime që i bën KMSHK-ja, do më thonë, se para prakisht i diskutojmë në mledhje që i kemi, se e shohim të arsyshme që për shambull kemi pas të zonë qëndrim që shmë raportu për vetëvrasjet. Pavarësisht se është të përfshime në kod raportimin nga tragedit e tjera tjera, kjo është shumë asgjënumë, është një farë interpretimi që ja vlerësojmë punën media që ka me bën këtë rast. Së fundi kemi pas raportimin pe tragedive
që është më raportu pe situatave të krizës realisht edhe imi ndërlidh me ngjarjet që kanë ndodhur në Evropë, ka pas plot shkelje të mediave në mënyrën që kanë raportu. Domethënë, për te kodit përpiqemi që edhe më jap dekonstruktu, çuish më thon, raste të caktuara sa më shumë. Në mënyrë që me pas sa më vizatu, sa më shumë. Vizatu, po them kështu. Pavarësisht prapë po them se këto ekzistojnë në kod, po e bojmë edhe këto, edhe absolutisht e bojmë më shumë, çuish më thon. E qartë. Domethënë, kjo është arsyeja që veç dashka mendon me publikon ose për shembull kur ndodhin raste që mundet më ushkel privatësia në mënyrë, çfarë më thon, të mëshme, të shprehem ashtu brutale, atëherë bojmë thirrje që të keni kujdes, na nuk mundem me ndërhyjtë media që është ato më raportu, domethënë për shkak se mediat e kanë politikën e tyre redaktoriale, editoriale, edhe raportojnë çysh ato konsiderojnë se është më së miri, edhe pse na mendojmë që të është keq ose mundem me mendu që është keq, por na ju bojmë thirrje, ju lutem ta keni parasysh, e keni mirësin fakt që në raste të tilla të keni kujdes në këtë pikë, në këtë pikë. Edhe kjo ka ndodhur dhe vazhdimisht po ndodh në rastin e fundit të tragjedisë që ndodhi me vrasjen e Rus. Faleminderit shumë për këto informata të deri tashmë për këtë bashkëbisedim. Te pjesa e fundit po nisim me ty në dy çështje Alban që po duam të adresu edhe me ty edhe me Emerin, sidomos te holumtimi, le të themi kështu, edhe te rekomandimet. Ju në raport keni rekomandime edhe për institucionet, edhe për mediat, edhe për le të themi palët të cilat duhet me pas palët e interesit, absolutisht. Por gjithashtu edhe te një aspekt tjetër që ka të bëjë me mënyrën e funksionimit të KMSHK-s, sepse Emeria përmendi që unë po them kështu, domethënë mediat e kanë një çmim vjetor prej 300 euro me pagu, ajo jo që e bën që e mbush atë buxhet ose dikush e paguon ose dikush fare nuk e paguon, pjesa mbet tjetër mbetet me ide, me projekte që janë të vështira më realizuar, që duan kapacitete të brendshme, që duan njerëz më humor ekskluzivisht edhe që janë çdo ditë më pak. Pro, ku e keni parë zgjidhjen ose çka e keni parë realisht funksionimin në reformat nëse mund të zhvillu? Po. Realisht nëse rekomandimet e raportit që vlerësu që kena bo bashkë me Violetën për e njajnë, jenë të fokusume në 4-5 pika, kryesu 4-5 fusha në fakt, masë një rekomandimet jenë specifike për se cilën për i tyre. Te aspekti si i sigurisë financiare, si qëndrushmërisë financiare, na kemi bo një ullumëtim në kuptimin se si funksionën në vendet tjera me po se a mujmu pështat në njona për i tyre në rastin e Kosovës. Ajo që ka gjejmë, në fakt është që s'kena gjithë konsensus më rana personave që kene intervistu në këshillën e medjave të shkrumë të Kosovës për metodën e financimit. Për metodën? Po, sepse, mirë me vesh, si institucion i cili është shumë krucial për demokracinë në nivën e këshillit mirë të shkrumë të Kosovës, nuk është problem edhe nëse shpenzimet e ti operative mund më mbulu nga shteti. Në kuptimin nga shteti, jo direkt nga qeveria, sepse rrezikon mënyra ndërhyrjes. Nga paratë publike, nga paraja publike, me thonë ma mirë. Edhe këtu mund me funksionu po zëmë grandet institucionale që mund me jap në njona prej agjensive publike në Kosovë me idin kërësore që shpenzimet e zyrës, shpenzimet e qiras, bazike, edhe pagesat e stafit administrativ, zyrës ekzekutive të këshillit mirëjave të shkurë të Kosovës, jo atyre që marrin vendime, po ata që pranojnë ankesën, ata që trajtojnë aspekt ligjor ankesën. Administrata, me një fjalë, ata mujnë me u pagu prej shtetit. Kjo është njëna prej formave që na kemi propozu, a mundet me u bo përmes buxhetit të Komision Power për Media, a mund të më bo përmes bugjetit të RTK-s? Apo në mënyrë tjetër, linje veçantë kuadër të... Do një ministrie specifike. Po, kuvendit. Kuvendit. Kuvendit, ose universitetit, ose ka tulli... Edhe universitetit, po, përmend, po. Ka loj formash me cilat mujnë me u largu këto shpenzime, edhe me umbajt në funksion një mekanizm shumë i rëndësishëm për këtë qëshni edhe funksionimin e demokracisë në këtë qëshni. Sepse mi të natë, na flasim për media, na flasim si njëri prej elementeve kryesore të demokracisë. Çka është tjetër formë ose tjetër rekomandim te aspekti financiar, ka të bëjë me mënyrën e vetë financimit. Na kena gjetë që shumica mediave në Kosovë që nëntorën këshillën e mediave të shkruar të Kosovës refuzojnë me pagu çet antarësipi 300 eurove. Kjo nuk e kish zgjidh problemin, merr me vesh sepse shpenzimet për me majtë një organizatë tillë janë shumë të mëdha, por kishin kriju një bazë ose të paktën kishin kriju një përgjithësi të mediat edhe e kishin di vetëm bashkëpronore në qatë
institucion nëse kishin kontribu, edhe kishin largu një pjesë të shpenzimeve për cilat po flasim. Tjetra formë është përmes donacioneve, aktualisht Këshilli i Mediave të Shkurtuar të Kosovës funksionon kështu. Kjo nuk është zgjidhje afatgjate, nuk është zgjidhje shumë e qëndrueshme për faktin se donacionet ndërkombëtare dhe organizatat ndërkombëtare që dhurojnë mjete financiare në këtë drejtim është veçtu reduktu në vazhdimësi, njona pi formave... Jo, po donë edhe kapacitetet, duesh me ndërtu kapacitetet mbranshme për më orë njështë me shku projekte, për më majt, për më ajo është thonë është... Shtesa, po kisha përshma, po kisha përshtypin që jemi në minuta kese dhe që ato më nëve me reduktu, sepse kjo është pjesa tjetër. Qka është tjetër me rëndësi ose forma tjetër që i kena propozu, ka të bëj me mënyrën se po zëm, kena gjithë që në vendet tjera, po zëm Britanitë Madhe, mediat të cilat vendoset kundër tyre, janë të obligume me pagu një fi, një pages, e cila i kontribën institucionit me mirëmbajt, po në të njëtën ko shijet si një farë, po themi larje, burgje për qatë shkilje që e ka bo. Është në gjashme KPM-ja është kështu, përveç se KPM-ja ka kompetenca ligjore me bëndi gjotë tilë, këma shëkëja nuk e ka një kompetenc tilë për këto, ta shash me rëndësi, para se gjitha shash me rëndësi që këtu e në vesh propozimi që a kemi shkru na, i takën antarëve të këma shëkës me vendos, na e mi mundu me jap një loj udhëzimi, se shumë mirë, unë e shumë shumë pozitive, sepse shdo të skutim, shdo komunikim, është e mirë, të aspekti financiarën këtu gjitit kryesore, se mënyra kryesore që shumë mund me u zhvillu qëndrëshmëria financiare. Të kjo pjesë e pagesës e... 300 euro. Jo 300 euro, po te pjesa e denimeve. Do të më pas parasysh se në fillim kur është themelu Këshilli, është ka qenë e parapamë në një formë edhe kjo mirë, por nuk ka funksionuar. Nuk funksionon se cili është ai mekanizmi që ti si organizatë qeveritare tash kupton. Po, përtej raportit. Tash po flas si profesor i merr, veç të shpjegoj më thon në këtë kontekst. Edhe ajo me atë nuk kam qenë në Këshill, po e qartë thon, e kam idenë. Pastaj ajo është largu për shkak se ka qenë pengesë në funksionim, domethënë. Të Këshillit po. Pajton apo këtu tash po këtu nuk po flas më si hartuesi raportit, po flas si person që kam qenë gazetar, studioj mediat, edhe jap mësim gazetarëve të ri. Çfarë është me rëndësi të mediat në çtë situatë? Është me rëndësi me e kuptu që nëse që ky vetë rregullim përmes Këshillit Mediave të Shkruar të Kosovës nuk funksionon, pra nëse nuk pajtohen për një formë, cila është zgjidhja tjetër? Zgjidhja tjetër është shumë më e keqe. Është zgjidhje përmes ligjit që e bën. Çka pas tentativa? Po, dhe ka vazhdimisht tentativa që politikanët me rregullu. Me një pjesë të pushtetit, po e vërtet. Po si pjesë. E tash ose duhet të marr vesh me vazhdim. Jo, unë mendoj që vazhdimi rana apo do na qit. Pjesë e me forcu apo një kontrol e cila pastaj e cila s'ka sens për shkeljet lirish për jesë. I merë, te kjo e fundit, do më thonë e njëta, edhe te financat edhe nga branda, sepse je mrana e dene, vune, shenë, gjdo det. Ta shpjegoj. Qështë menon që i shkonë zhida i dole? Këshilli jonë është pjesë e Aliansës Këshillave, Aliansë Evropiane Këshilla Mediave të Shkurë, dhe gjdo vit mahet takimi vjetor, do më thonë. Edhe aty natyrisht që diskutonë edhe çështjet e të financave, si kjo. Dhe tash, për shambull, ka njëher kolegë, për shambull, në Gjermani, në Austri, në Finland, Suedi, thojnë, na thot financomi prej pareve qeveritare, na financomi prej burinë dhe nuk kem probleme, pse duhet me pas një problem, edhe unë përpiqem me shpjegu, nuk ka njësoj, sikur me financu qeveria finlandese, këshillin e Finlandës ose suedeze, suedis, sikur qeveria jonë, për shkak se na jemi demokraci në zhvillim, na jemi shtet në ndërtim, shoqëni në ndërtim, edhe kjo nuk mundem e bo, unë të pak të mendoj, nuk mundem e bo kësi krahasim edhe mi marë kopje, kopje edhe me aplikute na. Unë, personalisht po flasë, se e tha Albani, nuk ka konsenzus, natyrisht për mënyrën që është shka, po konsenzusi, unë mendoj që është nuk shkon më kështu. Dhe më thonë, kjo është konsenzusi. Dhe më thonë, tash... Edhe këto e kemi diskutua dhe në forumin e fundit për integritet e informacionit. Unë personalisht, unë mendoj që mundet me qenë zgjidhje një pjesë e pagesës për stafin administrativ prej kuvendit e Kosovës, për shkak se kuvendi është institucion që ka përfaqësim shumë më të madh politik, që më thonë, edhe është më ndryshe. Ta zëm se sa prej në një ministri ose në një qeveri, nuk isha dosh, tash po flas për nivelin e demokracisë ku jemi, gjithmonë edhe mënyrën që na funksionojmë.
Po të jetoja, ose po të jetonim në Suedi, Finland, Austri, etjera, etjera, përbes nuk do të ishe problem, edhe në asë që kishim diskutu këtë qështje. Këtë problem. Por, konsenzusi, unë besoj që existon edhe të kantartë, edhe të komunitetit. E qështë është i merë kjo të këto këshilat rajonal? Për fat të keq, vetëm ta shpjegoj, shumica vazhdojnë me donacione. Këshilli i medjave i Serbisë së ka shumë probleme marë fonde pe i qeverisë shambull. Apo kupton? Tash nëse e përkthejmë në këshillin tonë një diçka të tillë, unë mendoj që konotacioni dhe reagimi pastaj do të është vërtet. Është pak problem. E mira e krejt kësaj. Nuk është lehtë me gjetë produse. Realisht po përmendën dy opsione. Domethënë kjo aspekti përmes kuvendit Kosovës që po mbëlqen personalisht dorën zamor, për shkak fondeve publike. Fonde po absolutisht fondeve publike sepse mund të kombinu pastaj me donacionet edhe me pagesat antarësisë që kish shumë më qenë sepse kjo e kthen seriozitet besushmërinë, mrena që përmendi Albania dhe universitetin edhe institucionet tjera të cilat munden për me arsë edhe ato jënë po republike të këpunit edhe për ma tje, për mundet më shërby këshili pastaj edhe në funksion të studimet gazetari studimet komunikimit e tjera tjera ideja është kjo që nështë shpenzimet mas miri për mësme pas ndikim direkt të një institucioni cili dhe që uftaj është me u shpërnda pra, kur ku flasim me u shpërnda shpenzimet administrative po zum, një institucion me siguru zyren për këshillin e mediave të shkrumit të Kosovës, një institucion tjetër më i siguru pagesat për pjesën e administratës së këshillit mediave të shkrumit të Kosovës. Kjo kish më qenë ndoshta mënyra më e mirë. Kush duhet më ngritë çështje e fundit? Kush duhet më migro se ndoshta më nis këmshukë ai duket si këmshukë apo don për veti me rregullu. A kush duhet më bosit punë? Alban. Unë besoj që raporti publikohet shpejt, duhet të bosni diskutim publik për to mos ne. Unë mendoj që antar të këshillit duhet më qenë ata të parët, të cilët duhet më e do mendën, po shprehna kështu. Janë të interesum me vazhdu punën këshili ajo, tash po t'ingloj pak brutal nështa, po për një men duhet në askut, i merë kjo do t'na qelë një tem në KMSHK, pas publikimit raportit, do t'jetë diskutimit të antarë, sepse në fund ditës e tha shumire diskutum, ata do t'a marrë vendimin. Kjo është vendim i përbashkët, ata marrë vendimin. Unë ju falenderoj shumë, Alban Zeneli, edhe i merë Mushkolla, ku diskutum shumë për tema të cilat prekin jo vetëm gazetarin në raportime. Po diskutu, po një orë e so edhe shkoj shpejt. Shumë e rëndësi që diskutuan këtë çështje, është shumë e rëndësi për publikun vetë ditë që diskutimet të tilla rol her i gjenë për institucione tjera. E vërtet. Na po folim për veten. E mira është po bëhet një debat i brendshëm dhe nuk po flasim politikant për komunitetin tuan, po flasim komunitetin mes vetit. Unë s'përshtoj më shumë. Faleminderit shumë Alban Zaneli, faleminderit shumë Imer Mushkolaj. Ishte kjo e tëra sa i përket podcastit për ballë podcast numër 3 për vitin 2023, shihemi në të radhës në vitin 2024 në janar.